Përshëndetje shikues të nderuar. Un jam Krishtin Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. 3 vite më parë, notarët nisën punën. Procesi u vlerësua mjaft i rëndësishëm për faktin se shumë çështje të cilat deri në atë kohë ishin zgjedhur nga gjykatat, tani tutje do mund të gjenin zgjidhje në zyrat e notarëve. Profesioni noterit vlerësohet të jetë detyrë e cila kërkon përgjegjësi dhe profesionalizëm. Dhe si rrjedhoi, Ministria e Drejtësisë atë kohë tha se përzgjodhi kandidatët më të denjë si në aspektin profesional e po ashtu në atë të integritetit. Notarët e ri atë kohë morën detyrën e rëndësishme, zbatimin e ligjit. 3 vite më vonë, Kallëzo.com ka marrë ankesa mjaft serioze, të cilat dëshmojnë se disa notarë kanë filluar të plaçkisin qytetarët, të cilët kanë nevojë për shërbimet e tyre. Ligji thotë se një qytetar i Kosovës i cili dëshiron të vëzis makinën e dikujt tjetër apo të kryej punë në emër të tij duhet të ketë një autorizim. Për të qenë ligjor, autorizimi duhet të jetë i notarizuar. Sipas ligjit të notarisë, autorizimin mund ta përpiloj vetë noteri, apo mund ta përpiloj edhe vetë qytetari i cili ka pak dijen juridike. Që të dyja aktet duhet të mbajnë vullën në noterit, dhe në nënshkrimet e autorizuasit dhe në rastet kur kërkohet edhe në nënshkrimi të autorizuarit. Dallimi nga akti i parë tek noteri në aktin e dytë të hartuar nga qytetari është se qytetari do paguajë më pak nëse harton vetë dokumentin. Thënë më qartë, nëse aktin do e përpiloni vetë, atëherë do paguani vetëm 1,16 €. Ndërsa, nëse vendosni që aktin do e hartojë noteri, atëherë pagesa është 11,60 €. Kështu e thot ligji, po ne shikues të nderuar në platformën Kallëzo.com kemi pranuar informacionet të cilat tregonin se disa noter nuk pranonin të vendosnin vulljen e tyre në aktet e hartuara nga qytetarët, duke u akuzuar atyre që autorizimet t'i hartoj vet noteri. Pra në rastet e tila, në vend të pagesës prej 1,16 €, qytetarët do duhet të paguani 11,60 €. Informacionit të cilin e pranuam, na u duki pabesueshëm, për shkak se gjatë përzgjedhjes e noterve, ishin përzgjedhur kandidatët më të mirë dhe më profesional, dhe normalisht, ata do të duhet të kryenin punën e tyre me nder. Për t'i faktuar raportimet në Kallëzo.com, ne vendosëm të drejtoheshim disa noterve, me kërkesën që ata t'i pranonin aktet e hartuara nga zyrtarët tanë ligjor. Ekipi ynë e fillon hulumtimin në teren. Fillimisht vizituam disa noter në kryeqytet. Këtë dokument arrim ta notarizojmë me pagesën prej 1,16 € tek 3 noter. 4 të tjerë refuzojnë ta kryejnë notarizimin, me arsyetimin se ata duhet të përpilonin vetë dokumentin, dhe për këtë duhet të paguajnë 11,60 €. Testin e vazhdojmë edhe në qytetet të tjera. Në Obileq, dokumenti ju notarizohet dhe për të paguajmë 1,16 €. Vazhdojmë rrugën për në fushë Kosovë, ku dokumenti ynë po ashtu notarizohet me pagesën prej 1,16 €. Në Lypjan, ekipit toni refuzohet kërkesa për vërtetimin e nënshkrimit dhe për të marrë autorizimin i kërkohet që të paguaj 11,60 €. Në Ferizaj, hasim në situatë të ngjashme me Prishtinën. Njëri noter notarizon dokumentin me 1,16 €, ndërsa tjetri kërkon 11,60 €. Arsyetimi i noterit nuk po ka shumë punë për noterët. Isa Kademi është njëri nga noterët më të vjetër. Ai pranon kërkesën e ekipit tonë që të notarizojë nënshkrimin me pagesën prej 1,16 €. Ademi shpjegon arsyet se pse një noter duhet të veprojë në këtë formë, ndërsa mendon se kolegët e tij nuk e kanë të qartë ligjin kur vendosin të mos përgjigjen në kërkesat për vërtetimin e nënshkrimit. Notera mund është më nga tregua ka të drejt pala me arme një dokument cilin e ka përpilu vete dhe me notarizu të ju. Noteri do të veprej konform ligjit mbi noterin, prandaj edhe me këtë ligjë është para pom që dokumentin të cilin e harton palan mundet të vjen dhe të vërteton në nënshkrimin e tij në atë dokument. Këtu kemi të bëjmë me autorizime, deklarata, lloj-lloj deklaratash, të cilat pala i ka hartu vetë
vetëm don me vërtetu në shkrimin e vënë në atë dokument. Notari ka për obligim me vërtetu identitetin e tij, edhe i njëjti pola para notarit me nënshkru atë dokument. Kjo notari këtë e vërteton konform ninit 25 të ligjit mbi notarin. Mirë po shpesh herë hasëm në probleme, nga se të njëta dokumenta përmbojnë gabime, sidomos në shifra, kur janë numrat personal, andaj me plot arsye konsideroj se i kthejmi në plotësim, ose ua përpilojmi në ato autorizime apo atë dokument. Notar, çka është puna, disa prej notarëve i notarizojnë këto akte, disa jo? Aja është përgjithësia se cilët notar, unë për vetën time i notarizoj, e refuzoj vetëm se nëse dokumenti nuk është hartu konform asoj që kërkon pola, ose përmbon gabime në përmbajtjen e tij. Po, a kanë të drejtë notarët nëse refuzojnë një kërkesë të tillë të polës? Mendoj se nuk kanë të drejtë me vënë refuzimin e vërtetimit në nënshkrimit në dokument. Me përjashtim të raste të nini, ku është i parapo me ninin 30 të ligjit mbi notarin, kur kemi të bëjmë me disa raste, si që është paluqmëria, që kërkohet përpilimi i dokument nga una e notarit. Pas raportimit në kallzo.com se notar të caktuar për i plaçkesin qytetarët, ekipet e drejtësia në Kosovë dollën në teren për ta testuar situatën. Të gjeturat tregojnë se disa notar refuzojnë të vërtetojnë në nënshkrimet, duke kërkuar që ata personalisht i hartojnë autorizimet. Dallimet janë në çmim. Vërtetimi kushton 1,16 €, ndërsa hartimi nga ana e vet notarit, qytetarit i kushton 11,60 €. Për të kërkuar sqarime se pse disa notar pranojnë e të tjerët refuzojnë, ne shkuam në Odën e Notarëve. Arbena Sheo, kryetare e Odës, na tha se vërtetimi i nënshkrimit nga disa notar bëhet, ndërsa nga disa jo me arsyetimin se ka paqartësi në ligj. Kryetare, a kanë arritë gjithë notarët që punojnë në Kosovë, ti kuptojnë drejt normat ligjore? Te normat ligjore, përsa i përket dispozitave ligjore, ju e dini që në Kosovë ligjet shumë më shumë i kemi kopjuar nga jashtë. Ligjin e notarisë konkretisht, duke... a kanë arritë gjithë notarët ta kuptojnë drejt këtë ligj apo jo? Përsa i përket ligjit notarisë, ne jemi këtu dhe po flasim për notarin. Ligji i notarisë është i kopjuar nga ligji zviceran. Ligji i notarisë ka shumë mundësi të interpretimeve të dyfishta, ka shumë gabime në përkthime. Do të thotë, ne aktualisht kemi dorëzuar, kam me vetja dhe këtu propozimin për ndryshimin komente tona, sepse si që dini, ligji për notari është në amandamentim e sipër, ka shumë diskrepans mes dispozitave ligjore, ka përdorim të terminologjisë së ndryshme, për shembull personi rritur, ne duhet korrigjohet personi madhor, kemi dokumenti gjyqësor që nën kupton dokument legal i sjell nga pala, kemi ekstrakte, njoftime, do të thotë është për të mos thënë kështu direkt konkret, por që secili notar e vë veten në mëdyshje, sepse ka mundësi të interpretimeve të dyfishta. Dhe pikrisht pse po flasim për këtë çështje, është siç e theka, notaria në Kosovë është e re. Edhe përkthyesit tanë, të cilët janë angazhuar në përkthimin e këtij testi, do të thotë në përkthimin e tekstit të ligjit të notarisë, nuk kanë qenë të njohur, nuk e kam pas përvojën e mëhershme, lidhur me terminologjin juridike përsa i përket notarisë. Kryetare, ne kemë bërë një lloj ankete me disa notarë në disa qytetet ndryshme të Kosovës, edhe kemë pa që një dokument të njëjtë, cilin e kemi përpilu në vetë si palë, një autorizim i thjeshtë, disa notarë e kanë notarizuat akt, duke u thirë në të njëjtin nën të të njëjtit ligj, ndërsa disa tjerë po ashtu na kanë refuzu duke u thirë në të njëjtin nën të të njëjtit ligj. Pse kjo dy kuptimsi kështu, për çfarë arsye? Po ndalim me këtu, pikërisht te neni 45, që për secilin notar, po dhe për mua si notar është i paqartë. Po e lexoj se me që tema dhe skenari këtij emisioni është kjo pikë, unë kisha dashur se ta lexoj dhe ti lexoj edhe komentet të cilat i kena dërguar në Ministrinë e Drejtësisë
për rregullimin e kësaj dispozite ligjore. Ka kriju probleme kë Vet mundësia e pakuptimësia këtij neni e vë në më dyshje secili noter a me e vërtetu apo mos me e vërtetu. Dikush e vërteton sepse mendon që e ka kuptuar që është gabim dhe duhet vërtetohet, por që dikush nuk don me e marr rrezikun sepse po e lexoj. Po para se dalim te rekomandimet edhe te leximin, a ka të drejt apo obligim një noter që ta vërtetoj një dokument? Ashtu si e dërgon pala apo jo? Në rast që përmbajtja dokumente... Përpos dokumenteve që parashien me nenin 30? Vetëm të vazhdojmë aty ku mbetëm, përsa i përket vërtetimit të nënshkrimit, do të thot lejohet me leqë, ligji e lejon, por që të vërtetimi i nënshkrimit, gjithmonë noteri duhet të shikoj përmbajtja në ati dokumenti. Në rast që përmbajtja dokumentit ku kërkohet vërtetimi në shkrimit është në kundërshtim me ligjin, nuk ke mundësi me e kryjnë. Ne kemë përpilu një autorizim të thjeshtu për përdorim të automjetit dhe disa notar na i kanë vënë shërbimin, disa jo. Qka i bjen tash kjo? A kanë drejt ata që në kanë vënë shërbimin apo ata që s'në kanë vënë? Duhet të më lejosh që ta spjegoj dhe ta sqaroj edhe këtë çështjen e vërtetimit të nënshkrimit. Përsa i përket neni 45, po ndërlidhe me atë që thash më herët. Neni 45 thot, noteri i ligjit për noteri, noteri mund të vërtetoj që pala personalisht ka nënshkruar dokumentin gjyqësor në pranin e ti apo saj, apo që nënshkrimi që tani më ka qenë atë dokument është vërtetuar nga pala si shkrim i ti apo saj. Ky nen len mundësi të interpretimeve dy fishta e tre fishta sa të duash, fjala dokument gjyqësor, po bëhet fjalë për dokumentin gjyqësor. Dokument gjyqësor mund të jetë një akt vendim, një akt gjykim që e lëshon gjykata. Dhe në ato raste, aty në shkruan gjyqtari, aty në shkrimin e gjyqtarit nuk e vërteton noteri. Të lutem mos më ndërprej, vetëm ta përfundoj. Në këto raste, kolegët e mi, sepse ne mbajmë shumë trajnime, i kemi obligative në bazë të statutit edhe trajnimet profesionale cilë të aftësojnë noterët. Disa kolegë tonë nuk janë lëshuar në këtë nënë. Ma di as të ky vërtetim cilin ti e ke prezentu tek noterët, sepse ka më dyshje ky nënë vetë. Dhe kërkesa jonë e odës e noterëve në relacion me amandamentimin e ligjit noterisë dhe propozimet të cilat ka dërguar oda e noterëve për t'i reguluar në ligjin e noterisë është ky, pikrisht për nenin 45. Ne kemi kërku dhe kemi propozuar Ministrinë e Drejtësisë që legalizimin e shkrimit nenin 45. Noteri të korrigjohet, do thotë ky nen, noteri mund të vërtetoj që pala personalisht ka nënshkruar dokumentin në pranin e tij apo saj, apo që nënshkrimi që tani më ka qenë atë dokument është vërtetuar nga pala si shkrimi tij apo saj. Dhe thot, kemi arrit nga përfacimet e ndryshme si kryesi e odës noterve, që kemi qenë jashtë, kjo fjallë është përkthyer shumë gabimisht nga përkthys tonë, por që ka pasoja tek noteri, pikrish në këtë rast të shërbimit të juj, sepse një kolegi imi heziton për këtë arsye se thot aty shkruan dokument gjyqësor, ka noter që frigon, ka noter që nga dita e parë në çdo trajnim ka thënë që unë nuk uzoj me e ba sepse aty po thot dokument gjyqësor. Po, ne kemi përcjell te Ministria e Drejtësisë. Ky hezitim i disa prej noterëve për të bë vërtetimin e shkrimit në këtë dokument, cilin disa na e kanë notarizuar, disa jo, po shihet që ka shku gjithmonë në favor të noterëve, sepse një vërtetim e shkrimit kushton vetëm 1 euro, ndërsa një akt i përpilum për vetë noterit për këtë dokument kushton 10 euro. Pa të rëshë. Për saj përket... Kjo përshjet që edhe ankesat të qëtëparve që ke marë, është kjo, një prej ankesat, në vend se të paguaj një euro, ato është dash me pagu 10 euro. Më lejoni të ju sqaroj, në asë një shtetë në botë, asë në Balkan dhe asë në Evropë, dhe të thotë kjo tarifa e 1 eurove nuk ekziston, por që si noter dhe si ode noterve, duke ditë përgjegjësinë që kemi kundrejt edhe ligjit dhe qytetarëve të Republikës së Kosovës, po dhe duke ditë standardet ekonomike në Kosovë, nivelin, 1 euro për neve absolut nuk ka ndikuar, neve kemi çdo ditë transakcione nga 1 euro, absolut nuk ka ndikuar në punën tonë, po asë në përfitimet tona, sepse, është vetë paqartësia e ligjit. Ne nuk mund të mbarëm barën... E cila ka shku gjithmonë në disa vartë të qytetarëve.
Sepse... Por që ligjet, nëse ju jeni në DNI, nuk jeni jurist me profesion, Oda Noterve nuk i ndryshon ligjet. Oda Noterve ka përcjell propozimet e Ministrisë së Drejtësisë. Mirë, atë kryetore, a ka të drejtë, ka të drejtë dhe ingirenë, sepse ligjet i miraton dhe aprovon qeveria, do thotë nuk i bën Oda Noterve. Po, kryetore, po flasim për detin letësirin e Kuvendi Republikës së Kosovës, jo qeveria. Qeveria është vetë sponsor. Më falni. Kuvendi Republikës së Kosovës, më thonë, është një akt cilin disa noter e notarizojnë disa jo. Tash kush ka drejtë këtu? Unë të spjegova dhe të dhash qarime. Kush ka drejtë? Se cili noter, noteri është i pavarur në ushtrimin e veprimtarisë vetë. Se cili noter e vlerëson se a ka të drejtë apo nuk ka të drejtë. Nëse një noter e vlerëson ndryshe, përgjigjja e noteri është dokumenti gjyqësor dhe paqartësia në ligj. Nga rezultatet e ulumtimit ton, doli se disa nga noterët, përpas se nuk i pranojnë të notarizojnë në shkrimet, ata nuk u japin palëve sqarim me shkrim, edhe pse një gjë të tillë kërkon ligji. Kryetari Arben Asheu na tha se çdo veprim i tillë për anën e notarëve është në kundërshtim me ligjin, dhe për raste të tilla parashihen edhe masa ndëshkuese për notarët. Ata notarë të cilët nuk na e kanë dhënë këtë shërbim neve, po, edhe qytetarëve të tjerë të cilët i kanë refuzuar, a ka të drejtë noteri me e refuzu notarizimin e këtij dokumenti edhe mos me dhonë sqarime palës? Unë e dhash sqarimin më herët, pikrisht për këtë pikë, do të thotë që e tëra kjo është amulli përsa i përket një dispozite ligjore e cila nuk është e qartë në ligjin për noteri, konkretisht në 45 të legalizimin në shkrimeve, me shpresë që po presim të rregullohet edhe kjo çështje shumë shpejt, me që kemi informata nga Ministria e Drejtësisë që shumë shpejt do të na përcjellin draftin e ligjit për komente. Ata na kanë siguruar se komentet tona janë modifikuar dhe adaptuar në ligj dhe që interpretimi vetë dispozita nene 45 le mundësi për interpretim të dy fishte të tre fishte. Dikush e interpreton ndryshe, dikush ndryshe. Kjo është edhe arsyeja pse dikush e ka refuzuar dhe dikush mirë, e ka kryer. Ata noterët cilët e kanë refuzuar, çka kanë obligim karshi palës? Noterët të cilët e refuzojnë një rast kanë obligim ligjor që në afat prej 3 ditësh t'i kthejnë përgjigje palës. Do të thotë që e para është ta këshillojnë palën, po nëse edhe pala shkon te një zyre notariale dhe thot, a e kryj këto, s'kam kohë, ka mundësi edhe pala që se pret noterin me e këshillu, unë kam raste në praktikë të mija. Po flasim për palë e cila ka qenë interesume me notarizu edhe nuk e ka marrë këtë shërbim të disa prej noterve, okay, edhe nuk ka marrë asë përgjigje pse po refuzohet. Ka kërku përgjigje nga notere? Gjithsesi. Në rast që pala ka kërkuar përgjigje të notere, noteri ka për obligim profesional me e këshillu palën, arsyen e refuzimit. Noteri ka për obligim profesional që na afat prej 3 ditësh, nëse pala kërkon dhe thot, ti ktheje edhe përgjigje me shkrim. Nëse pala i duket se në bazë të asaj përgjigje i është shkelur një drejt, ai ka të drejtë të ankohet e koda, është formulari online, jemi munduar që ta bëjmë mundësin më të lehtë për qytetarët, për këtë edhe kemi publiku atë formular, ku janë dhënat e klientit, është kontakti, ne kontaktojmë klientin, e marrim e shqyrtojmë rastin. Për të gjitha këto të gjetura, ne kërkuam sqarime nga zyrtarët e Ministrisë së Drejtësisë, institucion ky i cili licencon dhe mbikëqyr punën e notarëve. Elbasan Dervishaj na tha se vërtetimin e nënshkrimit janë të obliguar që ta bëjnë të gjithë noterët, pasi që këtë të drejtë e garanton ligji mbi noterinë. Zoti Dervishaj, e mundin më na tregu çish po shkon puna në noteri? Që fillimi notarisë, fillet e notarisë janë në vitin 2012 dhe deri me tani kemi pasë sfida mjaft e mëdha të notarisë, por tani mendoj se pak janë kanalizuar disa gjëra dhe sistemi notarisë ka marrë një rrjedh mjaft e mirë dhe mund të them se mund të krahasojmë ndryshisht edhe me sistemin e notarisë të rajonit, të paktën të rajonit. Po a keni ankesa për noterat që nuk po e kryjnë punën në tyre mirë? Shumë pak. Mund të them ndryshisht se shumë pak kemi ankesa. Të paktën me shkrim nuk kemi ankesa. A kanë arritë gjithë noterat me i kuptu drejt normat ligjore të ligjit të notarisë? Mendoj që po. Na kemë bo një farë rëmtimi edhe gjatë punës tonë ne kemi testu disa prej noterve. Kemë kërku vërtetimin e autorizimeve. Disa na e kanë bo, disa jo.
ku është problemi? Vërtetimin e autorizimeve ata janë të obliguar me lezme bë. Mirë po, një pjesë të në kanë refuzu duke u bazu njëtën dispozit ligjore, disa e kanë kryu atë pun duke u bazu njëtën dispozit ligjore. Qëka i bjen kjo? Për këtë qështje, ne nuk kemi ankesë me shkrim, nëse një ditë do të pranojmë, automatikisht do të dërgojmë komisionin për inspektim. Zoti Dervish, a po i bjen kjo që notarët për përfitime të tyre personale, po dojnë me përfitu sa ma shumë edhe nuk notarizojnë akte cilat i përpilojnë vetë palet? Se për këtë soj qështje, ne do të shikojmë, do të dërgojmë edhe komisionin për inspektim dhe do të shikojmë se a është në pyetje përgjithësia e një dokumenti që është shkru. Nëse merret atëherë përgjegjësia veç e vërtetimit në nënshkrimit, atëherë notari është obligim ta bëjë këtë. Po çka thot ligji për këtë çështje? Ligji rregullon se notari duhet ta bëjë vërtetimin në nënshkrimit. Po nëse ligji e lejon edhe notari duhet me bëjë këto, çka për ata të cilët nuk e bojnë? Të thash edhe më herët se ne nuk kemi ankesë me shkrim decidivisht se në cilën rast ka ndodhur se nuk e ka bërë. Ne kem testu disa prej notarëve edhe duke u thirrë në dispozitën e njëjtë ligjit, disa na kanë refuzu, disa e kanë notarizu. Ata janë të obliguar me bërë këtë punë. Nëse një notar nuk e ka kryer këtë punë, çfarë mos është më të mirë ndaj tij? Ekziston komisioni disiplinor. Brenda udhës së notarëve, pastaj ekziston edhe komisioni tjetër, paneli administrativ për çështjet që delegohen tek ne. Edhe pse Ministria Drejtësisë përmes mekanizmave të saj ka për obligim që të kontrolloj punën e notarëve, sipas Elbasan Dervishajt, deri më tani asnjë notar nuk është nxjerr para përgjegjësisë, apo i është revokuar licenca për shkak të ndonjë shkelje. Ne kem pas edhe përvojë tjetër me disa prej notarëve. Na kanë refuzuar, po nuk na kanë dhënë asnjë shpjegim. Notari nuk mund të refuzojë një fol pa ia dhënë shpjegimin e qartë se ka të ndalume ta bëjë një akt notarial. Çysh duhet me dhënë këtë shpjegim? Në bazë dispozitave ligjore. Po a ka të drejtë notari me e kthy palën me refuzu? Nuk ka të drejtë nëse ka bazë ligjore mu kryej akt notarial. Neve shumë prej notarëve na kanë thonë që nëse keni probleme me neve, urdhëroni shkoni në Ministrinë e Drejtësisë. A nuk po ju kanë frikën ata? Ata nuk kanë nevojë me na pas frikën neve, le t'ja kanë ligjet. Ligji nuk e toleron as një notar që ta kthejë një fol nëse ka bazë ligjore për mbrojtje të çështjes. Mirë, po thoni që punoni edhe ata nuk jau kanë frikën, po ata duhet me respektu ligjin. Sa notar i keni vend para përgjegjësisë deri më tani? Nuk ka notar vend para përgjegjësisë deri më tani, apo as nuk ka marrë licencës akoma. Por kjo nuk do të thotë se ata do të ndihen komod dhe nuk do të ndodhë një gjë e tillë. Po si, ne kem pa shumë ankesa edhe prej qytetarëve, edhe vetë i kem testu dhe kem pa që ligji interpretohet në njërat ndryshme, edhe asnjë notar nuk e keni nxjerrë deri më sot para përgjegjësisë. Ato ankesa për neve janë vetëm supozuar për derisa nuk kemi një ankesë me shkrim drejtuar të arkivuar në Ministrinë e Drejtësisë. Zoti Dervish, po na thatë që nuk keni marrë asnjë ankesë në formë shkruar. Mirë, po shumica qytetarëve ndoshta nuk e dinë të drejtë. Unë kam propozuar një kampon notarisë lidhur me këtë çështje. Kam realizuar dy kamponje të notarisë në fillim të sistemit që të informojmë qytetarët se çka janë shërbimet notariale, se duhet i besojnë shërbimet notariale, se janë persona të autorizuar prej shtetit dhe se janë të barabartë pothuajse për çdo veprimet me gjyqtarët. Mirë, thatë që keni organizuar kampanja për promovim të punës së notarëve. Po për të drejtat që i kanë palët, ka shi i punës e notarëve? Pajtojmë plëtsisht me pyetjen, për kjo çështje duhet ta lexoj ligjin edhe ta shikoj. Po jam shumë i vetëdijshëm se ka edhe prej aty në padoshme me ofendu askën që nuk i lexojnë ligjin dhe nuk i dinë të drejtat për ankesë. Ndoshta shumica qytetarëve nuk kanë mundësi me lexu ligjin, se nuk janë të gjithë edhe juristë. Mirë, po çka ka bërë Ministria e Drejtësisë që me informu qytetarët? Ministri i Drejtësisë vetëm ato kamponje në fillim që i ka bërë, po për këtë çështje nuk kemi marrë ndonjë veprim konkret, po këto do ta bëjmë të ardhmen. Kur? Shumë shpejt. Siç e pam, të gjeturat nga hulumtimi i ekipit tonë në terren tregojnë se ligji i notarisë në vendin tonë interpretohet në mënyra të ndryshme nga vetë notarët. Disa e kryejnë punën e tyre dhe disa refuzojnë palët duke u thirrur në të njëjtin ligj të ligjit për notarinë. Të tjerët nuk e marrin as mundin të japin sqarime me shkrim për refuzimin e dhënjes së shërbimit, edhe pse këtë e kërkon ligji. Tash,
Kur kanë kaluar 3 vite nga nisja e punës së notarëve, Ministria e Drejtësisë ende nuk ka marrë masa për shkelje të kësaj natyre. Ne kaq kishim për sonte. Ju në mund të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po ju lëmë rubrikën Policia. Dhe deri të premte në ardhshme, nga unë Kreshni Gashi, mos e shkelni ligjin.